Au bapak përses mua beti tani, se në kjo e linda tani ishte sportive dhe donë që të mërë të pjesë në nuk e di unë qëfar, linda ligjërisht mund të bëjë, sepse në pasaport është femër, dhe kur një gjyqë, një gjykatë të ka dhënë këtë gjë, linda nuk bën më terapi. Pikërisht kjo po flitet për atletët transgjinorë, do të që janë në mes të transitit, që o janë femra dhe kanë akoma genitalet femërore që duan të meshkuj, o janë meshkuj dhe si femër, për kanë akoma organin gjinital. Pra, do më dhënë që ta kuptoj, do më dhënë Linda, do më dhënë transgjinorë që është në momentin që je në fazën transitore. Jo, do më së shmërin. Dhe ti, ndërsa ti je femër tani, je vajzë. Ti mua tani, po si kur unë të kem akoma pasin, aty quhem transgjinore. Rasti Lindës është më specifik, nëse Linda do ishte për... Regulli tjetër është që nëse personat transgjinore kanë kryer operacionin e ripërcaktimit të seksit dhe kanë bërë terapinë hormonale dhe në dokumenta janë të regjistruara me gjinin femërora, atëherë ndryshon regulli dhe në sportin kompetitiv. Do me thënë, nuk janë më këto regullat